Në Sreti është vllau I vogël në familjen Kryezeu nga Bubaveci Malisheves. Ai kryekëput për kujdeset për mbarvajtjen e kopesë deleve e dhive. Kope këto, të cilat së bashku numrojnë më tepër se 1000 krer. Sa kam dalim vend me dhitë për mi majtë, do më thonë, cili janë ndryshimi për mi majtë njënë në parë dhe tjetër në parë? Qka dalojnë? Dalojnë shumë të shumë sanë se dhejnë mja, do më thonë, mohat kuhë ma të gjatë mnana, do të ushqim një siguru ma shumë, do në kujdesë shumë ma këma, edhe I të shfridzojnë kulosën, gati zdo stim dhite. Verë, dinën, vjeshtë, do më, është ma ekonomike. E dhejnë dhe në ushqim, një siguru ushqim ma të mirë, po edhe këtu mirë, po kulosën e kemë pak ma dërë për dhejnë. Se dhejnë, natyra shumë e begasme për dhejnë kulosën është e mirë. Ka, e këtu nuk jenë fusha të hapë në shumë. Për të përkujdesër për një numër kaq të madh bagtish, është vërtet një sakrificë dhe kërkon një përkushtim e angazhim të posaçëm. Mëngjesi agonit qetë. Në Sreti me disa bashkëfshatarë të cilët kanë gjetë punësim në fermën e Kryezeve, fillojnë punën herët. Se cili prej tyre merë të tyren që në mëngjes. Vëllezërit Kryezeu nga Bubaveci, vite më parë braktisën gërbetin, dhe mjetët e grumbulluara I investuan për të marrë me një veprimtari prodhuese mjaft specifike për punimin e derivateve të qumshtit. Si familje funksionojnë në mënyrë shumë të organizuar, ku se cilin nga 5 vëllezrit sa janë, me sukses kryen detyrat dhe obligimet që dalin si kërkes për një veprimtari të sukseshme. Florimit I është besuar detyra të menaxhoj me qumshtin dhe për punimin e ti në qumshtore. Ma të të shë kemi nga parë për që në vëndë 60 analizat të qumshtit dhe vendosëm një për. Kushtet e punës në qumshtore janë shumë moderne. Në veçanti, bie në sy shkalla e lartë e pastërtisë në ambientet punuese. Pe firma tuna, në bashkëfratarët e bimë terenit tu, edhe në këmë terenit në shatën bubële dhe drafts. Bëjmë këmëndim dhe qumshtit në këtu e bëjmë, dhe pranimin, komplet. Bëjmë në analizohë, motin e sasinës të qumshtit dhe vendosin e përmito këtu, komplet. Për me pas një sukses, gjdove përmitarin në biznes apo edhe njët, duhet në pas një organizim, edhe duhet në pas një përgjësi gjithë se cili për punën që e merë. Edhe kësoj besoj, përveç asoj që e kini po edhe ju vetë është dëshmi,
e kemi arritë me organizu punën mrena familjes dhe mrena biznesit. Djathi i dhis është artikulli më specifik i prodhuar në këtë qumështore, i njohur për detit e ti të larta ushqyese. Familja Kryezeu, me angazhim dhe bashkim forcash në këtë qumështore, ka siguruar edhe vende pune, si për familjarët e vetë, ashtu edhe për bashkë fshataret. Po, si shpërshë jetë në rëndë por në pastërtin, jemi në nivel shumë të lartë, do më thaj kemi masat strikt përsoj për këtë pastërtis. Gjithashtu me produktin. Fillimi është shumë i vështirë, ma me nxesi ka ato punë të vitë obligimet ma të mdojen me nxesjen. Grumbullimi qumë shtit, produktin e për cilin për teren, paketimi gjathit, shemë me nxes, paketimi jogurtit. Sa është kvaliteti? Kvaliteti është 100% natural. Kusht parësor për veprimtarinë e kësaj fabrike është sigurimi i lëndës së parë, pra grumbullimi i qumshtit, por këtë vëllezërit Kryezeu nuk ja lanë rastit. Vite më parë lindi ideja që të mirëshin me blegdori dhe pikrisht me kultivimin e dhisë kuqe, si një specie autoktone dhe mjaft e veçantë. Fillimisht kishin blerë disa krerdhi në zonat e hasit në Shqipërinë e Vereut, e me kalimin e kohës, numri i tyre u shtua shumë shpejt. Për si racë, është arsye se i përshtatet terenit, se është një racë vendore një racë e hasit, apo e Shqipërisë, me thonë Shqipërisë Vereut, një racë autoktone e tyne, edhe kushtet janë njëjtat në gjajsh me të vendit tunë, me trethit, kuksit, bajram cullit, saj pjesi, saj treve. Apse e në dhite ku që kërësisht këm pas rast me mjekësien shumë me pas kontakte, edhe është shumë i preferum edhe për aspektin shëndetësor. Punimi i tokës, krijimi i kushteve të favorshme për sigurimin e ushqimit për to, si dhe ndërtimi i fermave, janë një parakusht për të marrë me blegdori. Për këtë lëmi, kujdeset afrimi, i cili si përfaqet e tëra toke i ka shëndruar në tokë punuase. Për me qenë të sukseshëm, në një familje në jemë si për në jemë lozën Kallablak, edhe i kemë detyrat se cilit dame. Mu si zakonisht më kanë lënë këto punën më atletën në lavërtari, se është edhe koha e përshtatshme për lavra tash, por duhet për gjithë këto krerë që kena dhenë, dhi, edhe lëp, duhet me bo pregaditjen e ushqimit. Tu i mendu për vitin e arshëm këtu pibojmë për këtu pregaditje, se për këtë vetëve që kena përfundu kohën e silajit, pregaditjes ushqimit, kështu që vlavi madhë është menager, ma shumë me punë menazimit, unë me lavërtari bëjësi që tu, lozë tjerë janë njësh në qëmështore në Kjev, merët ma shumë, rrëth grumbullimit qumështit e sene, lavi i 4 të fatmiri, ka të ka nevoj, dikuj dishka, dhe i tashin amore edhe me ndërtim të ari, lavi ma i vogël në streti, është ma fort të blektori, të 10-10 e këtu për kujdeset. Që këtu jafqesëm një mosë, jo, të mua, përsa për mi josh, më artë mu mjetë, se nuk jo duhet të sasi e mua dhe drithim,
por sa për mi ma lehtë për me punu gjatë procesit mirës, i u shëtër dhe një të drifi. Edhe kështu që fillon në mirin, ka valdole, vjen qilja dherën që të dikush në dvidh dhe, prekatit në masinën, dhe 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 Para se të dalin në Kolosa, dhik i nënshtrohen procesit të mjeljes. Proces ky, i cili bëhet me makineri të sofistikuar mjelese. Përgatitë në premirë, jenë blokë mire të këtë sistemi të që janë, që jetë hojnë drifin edhe një më rohë pa pa ka shumë filmën pastrimi i gjive puna që mos ka lungë në sëllë që së kishka edhe fillojnë tani me një njëllim. Në Kopenë dhive, kryesisht dominon dhia e kuqe, e cila njëhet për qëmë shtë shumë kualitativ. Lërim dhe se qëtë maqinë, ka valdole janë njësën. Fizikisht mund vjen, po i kemi vjen, po si vjen pas të kemi të vëmë një vjen në maqin. Po është i fjesh, po pra të për një. Ma pe këtu fillojnë, dhe ma fillojnë procesi prodhimit dhe rikë të dorëzimi fabrikë, dhe është që kena kalun një. Pasit mjelen me në gjest, ta shtregom qka? Pas mjeles dhe ma hon këtu, për herë fillojnë me ishojnë fush, dolin kullos, dhe ma që dukon rrë 6-7 orë janë kullos, dhe një ora 18 në bravënje, e mire kaluim, duhe në angazhim, po një në të letëm. Se si vërtet Nusreti kalon një ditë me Kopenë e dhive të ti, u bëm kurështar të dim edhe ne, dhe së bashku me të e kecat e ti, ta kalon një ditë për të parë nga afër të veçantat dhe specifikat e kësaj pune. Kur dhitë lëshohen për kulosa, ndahen në dy grupe, dhitë mjelese që përbëjnë edhe tufën e madhe. Kecat e vegjel me dhitë moshuara e përbëjnë tufën e dy të dhive. Kjo një pjesë ma vjetra dhe janë kecat e rritë ma ho,
një ndërët në domë tu. Aja pjesë atje që e shkoj përpora tu farë dhivë, është një ndërët gjenerot mare, edhe në ato të qumësit, cilat i mjelin pak mare dhe keni po edhe vetë. Kështu që këtu edhe në fush, edhe këtu në mrena në shtollë dhe më honjë në domë. Pse i lëshoni dy... A në dy tufë? Dy tufë. E lëshojna puna që është përkujdesja ma e let e barjot. Se kur është numër i madh, kur futen në pyll, dhe më hon është pylli këgja i shpesht. Lona duhet me kontrolu ma let gjatë kolosës, duhet me konë numëri pak ma i vogël. Se ka rasë që i këna shu edhe komplet, po është ma problem. Si të numërimi kur dhinë të... So, bari kryesisht për kujdesit? Kryesisht janë, për dy tuft janë 4 bari. Edhe ona jam në ma gjatë kohës, jam në nështëpë jam këtu me tha. Që edhe në fush kujdes në porë këtu mrena në shtollë. Sa e një natësim për kujdesit dhive? Për nërmën nëse e dënë, me gjithë dhe dëtyrë që të kujdesesh, është javlinë edhe është knatësi, se kjo është një gjallës dishka që e knatësh kër e she e perjetën ato, më është knatësia. Dy tufat e dhive kanë barin të vetë që përkujdesen për to. E përveç barinjëve, qendë kryen detyren e tyre duke u kujdesur me besnikri për sigurin e kopes. Ata gjithnjë janë afër tyre dhe nuk lejojnë asgjë të afrohet. Veçori e asaj se si ditë ushqehen, është se ato ushqimin apo kullosen e marrin vetëm në përlartësi, në përdeg lisash, e rall apo fare në kullosin në sipërfaqe toke. Është një tufë prej 750 vive. Vetëm ti numrosh është numër i madh, e lere më që të kujdesesh për secilin prej tyre. Mirë po, këtë punë, me mjaftë përkushtim dhe dëshirë, e bën i vllaj i vogël i familjes Kryeziu në Sreti. Se mos i po morëm ne për juve, du të më ju dhonë. Që? Ashtu për. Ku jeti aki se kon hiq forë, zare këtu mërë ato. Hajde, qërë kësa që përja japë. E tonë kjo është prirësja e tufës. E cila i prirë tufës e gjitha të shkojnë pasoj. Dë më hojë për mes kësoj orientuhen, se kjo është vjelë pas barijut. Dhe edhe e ko së qifit ku muën e në qafë. Dë më hojë gjithë tufa orientuhet. Pasona dhe dhe me thonë që barivë është të fërsojna. Pra ta dhe është ma letë më kujdisë. Se kuri vjetë ufa pra o paksoj. A ja ke buemen? Po këto unë ne e thonë me të gjuhën populluar që ka pritë. Kështu që dhe më hunë kje i prinë tufë. Sku do që t'jem kure thrasën e këto unë kje vjen dhe gjithë tufa i vjen pra o pa. Sjopi po e unë është atje. I cili tash dhe më hunë është moshli majman tufë. Tjopesh, si shifet është atje, është një roca alpine, së kërësisht të një roca e kuqe e hasit. Është roca autoktone. Është një roca e mirë, është e rezistushme për vendin tonë.
Kulisat gjysëm të zhveshur në këtë pjesë tregojnë se këndej veç ka mbaru kullosa, kur qartë dallohet lartësia në përlisa, deri ku ato arrin edhe të katrisen. Tash për momentin jam të kolos këtu, po veç e kanë shpenzu këtë pjesë të kolosës. Tash ka ta dole këtu lipin të rend tash, se dojnë kolosë ma të postare e me zhjith kolosë, ma shkurt, tash të dëshirojnë mu hekbi këtu. Në tisa loj drojnë të ma u... Krysisht e zëtërën këtë pyllë, e zëtërën bungu dhe qari. Kemi ah, kemi frashën, kemi thonë, ullëzë, po... Mirë, nuk është shumë lëshmeri, po është shumë ushqyse. Ma është cilësore. Sa e ke morë vesh, cilin e donë mas shumë t'i dhija? Cilin dru? Dhija për momentin për që e preferen për ushqime ka o thonën. Kitë pjesën tërë, ka është se ka pyje tjera, në shatër dje ka orë kulosa tjera, po zakonisht e na përveç qarët dhe bungët e zëtërën kitë pjesë thona. Edhe shumë e morë ushqimin e thonës, ma të gjepin. Sa është ushqysë. Për të arritur deri te kullosat e bollshme, atëherë duhet bërë më tepër rrugë. Kemi mbërri në pyllin ku ato kanë gjethe të bollshme për ushqim. Gjithnjë ju prinë në sreti, i cilin a tha se dhia e ndjen afërsinë e ti. Si pas në sretit, dhitë funksionojnë si një familje mirë dhe janë shumë të organizuara. Musi kur kjo prirëse, e cila me kumbonën e varur në qafë, si një zonjë e vërtet, shumë krenare ju prinë kopesë. Ka zlezër jemi, të gjithë kemi qenë gërbet. Vlau i malë rrëth 15 vite në gërbet i ka kalu dhe ka po që nuk shkën. Gjithë më gërbet. Vlau i dytë ashtu afrimi, si që e patëm lafë besedhe dhe me heret, që e po t'i punu të ukën. Edhe ka qenë 20 vite në gërbet, shtu që e ka po ma të rëndësishme mi u këthuj tradites familjare, me cilën me breza kemi jetu, jemi rritë në këtë vend me zhvillimin e blektorisë.
kur unë i thrasë ose diçka ose kohë diçka një lëvizje ju e zakonshme, edhe kur i thrasë edhe kur e din që ndryshohet zoni i barit, e kupton që diçka nuk është gjendja në rregull. E do të orientohen edhe nolën, edhe këtu e dëgjojnë. Do të orientohen përmes zonit barit, të normal dihet edhe përmes kumbunës, edhe grumbullohen. Shumë e vërtetë kjo që po e them. Tash nëse kem doni se korasi na ka sulmuiku, dhe kur i kemi bërtit në ato format që duhet mi bërtit e gërsires, të gjitha e nolin kulusen, ndërprejnë dhe vetëm dëgjojnë ka po... A bohën bashkë? Po, të gjitha bohën me një vend të bote e gjithë të ufa. Se e din që diçka nuk është gjendja në regull. Dhe ma dhe këtu e kuptojnë atë instiktin e vetë, i kanë të instiktet cila orientohet ka me diçka po bohën. Për të qenë i sukseshëm në jetë, se cilën punë duhet ta duash, na tha Nesreti. Ai është i mishëruar në ditë dhe kecat e tij, kurse punën e çmon dhe e don, sepse veç fal saj kjo familje rrugton mençur dhe jeton mirë, fal gjithnjë angazhimit vetmohues. Të migrosh nga vendlindja të pret një kësilloj pune, dhe ndoshta edhe më rënd, na tha Nesreti. E vëllezrit Kryezeu janë shembulli më i mirë se e lanë gërbetin dhe rrugët e botës dhe jo kthyen Kosovës, duke jetuar mirë, por duke u angazhuar maksimalisht në vendlindjen e tyre. Jo që e kam kërku, po ka qenë e domosdoshme. Edhe pse e kom pas një shkollim, po ishin kohëna që deshta apo s'deshta u dashkë rruga e gërbetit. Edhe me kulturën, me punën, apo kulturën e punës në Sloveni, kom arrit, jëm pjekë dhe kom pas që pa punë nuk bënë. Kudo që t'jesh, si në ventonin, si në ventuin, do të me punu. Edhe t'i po ato peripeti, ato hjekje, me thonë t'jesht atë hjeki, unë e kom vendosë që atë punë, atë mund t'a bëj pikresht në vendin tim. Edhe këto e kam edhe për tritë e sëtëm, e kam një një apel që pa punë, në asë një vend të botës, asë në vendet që quhen edhe tukat e arta, po ku ta dhjur me epitetet ndryshme, tukat shpresis, ku ta dhjur me nuk jetohet pa punë. Asë një Kosovar mos ta marë rrugën e largimit, se si shka thënë edhe fjallët e poetëve, fjallët e vjetër, se guri rënd pëshën vend vetë. Por është shumë e vërtet që pa punë kudo që të shkojnë, nuk mund të jetojnë. E këtu po deshen mu angazhu nuk do të pasurohen me na ditës, por që të punohet edhe të jetohet ka hapsin për të gjithë. Kur ka hapsin me ardhë biznese prej vendeve tjera me investu dhe me punu, këso pse më sket për neve, edhe ka pa tjetër. Për të arritur në kulmin e suksesit, duhet ta bësh matematikën mirë, mu kështu sikur Nesreti, i cili në fund të ditës po e bën matematikën e numrave, duke numruar kecat dhe vitet e tij një nga një, teksa futen në shtallën e tyre. 810 copa, mirë numri, domethënë është i saktë.